Intensive do të jenë kontrollet për tregtimin e produkteve ushqimore, sidomos në zonat bregdetare, të cilat përballen me fluks të madh pushuesish, kështu ka deklaruar Sajmir Axhira, drejtori i AKU-s në Vlorë, duke thënë se kanë në kontroll të gjitha ato subjekte që tregtojnë më së shumti produkte ushqimore, si dyqanet e shumicës, merkatot, fast foodet, pasiçeritë e tjera. Një grafik kontrolli, duke përfshirë këtu gjithë inspektorët e autoritetit rajonal të ushqimit, jo vetëm inspektorët e Vlorës, por edhe inspektorët e Sarandës, për të kontroluar të gjitha subjektet që operojnë gjatë sezonit turistik, gjatë gjithë vitit bregdetare, duke filluar që nga Vlora deri në Sarandë. Përfshirë këtu fast foodet, restorantet, por gjithë edhe gjitha njësitë tregtare të cilat frekuentojnë nga turistët në këtë moment. Haxhira e thekson se AKU në Vlorë ka dalë në teren dhe ka inspektuar të gjitha subjektet të cilat shesin në Vlorë, dhe se të gjitha ato subjekte të cilat nuk do të jenë të certifikuara, do të gjobiden. Konsumatori të ketë një marrëdhënie shumë korrekte dhe të na njoftojë më një herë autoritetin e ushqimit për çdo rast që do konstatojnë në rastin të një situatë paksonshme në këto restorante, në mënyrë që në vit nisë njerëzimi i tillë të marrë masat e nevojshme të ndryshojnë më një herë për të ndëshkuar biznesin i cili nuk është i përgjegjshëm në këto raste, dhe që në vetë pastaj nëse autoriteti i ushqimit për të këmbgurë fort në mënyrë që asnjë biznes i cili operon në gjatë vitit bregdetare dhe jo vetëm të ketë problematika në lidhje me ato që unë fola më lart. AKU në Vlorë do të vijojë me ritme të larta kontrole në mënyrë që të mos ketë raste të elmimeve nga ushqimet apo produktet të ndryshme që konsumojnë qytetarët.